Ike e vjen polonisht. General, shkurtimisht se duhet kaloj pak te Ledio dhe Tasgani. Duhet përgatitemi dhe ne për skenar të tillë apo janë të largët? Pa diskutim, forcat armatosore e kanë marrë këtë sinjal dhe janë në atë që ne në termë ushtarak e quajmë në ullin e përgatitjes me kapacitete operacionale. Ju shikoni me dronët që problem me ato raketat Javelin apo antitanke dhe atë kundërore që kemi porositur, por edhe për masat të tjera. Por nuk është e rëndësishme vetëm për forcat armatosura, sepse ato e kanë për detyrë dhe natyrisht do jenë në ballë dhe në vijnë e parë. Po është popullësia ajo që duhet ta kuptoj që është e nevojshme dhe këtu alarmi bie edhe për institucionet e tjera, të cilët mos të kujtojnë që paqja mund të jetë e përjetshme dhe nuk dhe çdo gjë përfundon me rolin e forcat armatosura. Kur thonë institucionet e tjera, po populli duhet ketë ndoshta njoftime në Suedia apo jo? Qoftë vendet baltike dhe Suedia apo vendet e tjera në krahun lindor po konsiderojnë shumë me shumë seriozitet dhe kthimin e shërbimit ushtarak. Pse jo dhe të rezervistëve që për ne duket sepse ne kemi atë koncepti që nga kohën e verit negativ të rezervistëve.